Institut Kryesor të Gazetave e martë 24 2014, Gazeta Panorama, vizita në Beograd, Rama, pse nuk e anullova takimin humbë të Shqipëria? Kryeministri tregon arsye pse insistoi për vizitën në Beograd pas incidenteve në ndeshjen Serbi-Shqipëri. Vllai im Olci në listën e heronjve të rrem ballkanik. Nacionalizmi, Lubonja, serbët dhe shqiptarët do marrin shuplakën e merituar nga Europa. Analiza e publicistit të njohur pas incidenteve në ndeshjen Serbi-Shqipëri, dy popujt të frustruar. Debati në kuvend, Komisioni i Ligjeve, Gjobat e Makinave, deputetët e PS-s rrëzojnë ligjin e Tahirit. Presidenti, Nishani, të afërmve të antarëve të KLD-s gjoba 700.000 euro. Rama në Beograd për të gjuajtur penaltin. Po sikur, takimi Rama Vučić për të ardhmen jo për historinë. Nashe Jurgaqi si shembulli mos kuptimit të lirisë. Nga konicat e Jusuf Rioni prapa skenat e diplomatëve krijues. Gazeta Shekulli, makinat katër fishojnë gjobat, debatet, ndryshimet në kodin rrugor, deputetët socialistë kundër rritjes së ndëshkimeve, heqja e patentes për kalim me semafor të kuq ndëshkohet me piksi në BE. Atësia e kryeministrit, motra e Vučićit kam 40 vjet që e di këtë histori. Valbona Fari Musliu reagon pas publikimeve në Kroaci dhe Kosovë se Jati është babai biologjik i kryeministrit të Serbisë, kërkon që mediat mos merret me problemet private. Zbardhet raporti hetimorja e shkeljet e qefës në KLD. Xhihadi dhe atentatet me C4 i formatohet njësia antiterror. Të qeverisim në rrëmjet opinionit publik. Masa e sigurisë apeli nxjerr nga burgu ish kreun e legalizimeve. Albert Kastrati, krye ultras i plisave, Olci Rama s'ka lidhje me dronin, e di kush është. Ilir Beqaj, transplanti i veshkave, ndërhyrje falas për 85 pacient. Mirko Kovac, serbët të paaft për paqe me fqinjët. Solanda Haxhiu, emocionet e ditës tonë të parë në fakultet. Angelin Lekaj, projekti im për azilin e të moshuarve në Itali. Gazeta Shqiptare, balon elektronike, Rama vllai im heroi rrem, kryeministri në Gjermani po shiten albanishe drone për 5 euro. Presidenti i Federatës Serbe fola me Platinin gjithçka okay. Huliganët Maqedonas sulmojnë shqiptarin 18 vjeçar në Shkup. Eksperti serb sulmi nga hakersat më i madhi në Ballkan. Prince Leka letër sponsorit serb distanconi nga dhuna e racizmit, trashëgimtari i shkruan umbros dëmtim imazhi. Aluiz Nitrualli me gjysmë çmimi nga 300 në 500 metra, Paulin Rajta jasa kushton leja legalizimit në qytet. Përgjegjësia e garantimit të rendit botëror, dosja e sigurimit Bakiu Keçi e Karapici grupi i Tironsave kundër regjimit. Kodi rrugor PSLS-i kundër qeverisë jo rritje gjobash. I plagosur me thik kisha 1 mm larg vdekjes. Grupi i PS-s të njëjtën do të shkarkojnë Çefën dhe Lelçajn. Femrat e trafikuara sigurin falas nga shteti. Studimi i SHP-s 20% e 15 vjeçarëve bëjnë seks. Shqiptarja.com, ekskluzive 16 orë mbi kish për të ngritur flamurin mbi Beograd. Rrëfimi si u ideua dhe u realizua ngritja e dronit mbi stadium gjatë ndeshje Serbi-Shqipëri, Rama e sajuan vëllain tim si ero të rem të Balkanit. Prodin, Shqipëria dhe Serbia të nxisin njëri tjetrin për të qenë në BE, për plasja, kodeli, pa di për Corriere della Sera, s'kishim delegacion. Debati në gjyq, apeli i Shkodrës lë të lirish për gjesin e Aluiznit. Kodi rrugor, ligj i ri, patent profesionale dhe për 70 vjeçarët. Satir politike Vučić dëgjoi zëra natën. Koment për farsin e përgjimeve dhe fazën pasaj. Raporti, Gjinë Gjoni shkaku i shkarkimit të qefës dhe Lelçajt. Nëse kreu i shish ka shkelur ligjin e shkarkoj. Presidenti Bojar Nishani e shprehur për qëndrimin dhe i përgjimeve. Gazeta Dita, Kadare, serbët, doktrina e tyre është bërja shqiptarve, shqiptarët, jetimët që u lanë të çapiten vetëm, BE-ja, zonja Trillane, mësuar me shërbesa. Një bisedë telefonike me shkrimtarin e madh për ngjarjet aktuale, si për kufizojnë fjalët e Ismail Kadares, tre brinjit e këtij trekëndshi gjithnjë të paqet, shqiptarët, serbët dhe Europa. Sefedin Jonuzaj, ike e flamurtarit të fundit. In memoriam partizani 16 vjeçari i qetës së Vranishtit që vuajti internimin por nuk e humbi besimin për jetën. Arkivat e CIA-s 1951, projekti anglo-jugoslav për ndarjen e Shqipërisë. Provimi i Fakultetit të Historisë në Beograd, osteoporoza tek meshkujt pes hapat që duhen ndjekur. Gazeta Tema, Kryeministri Rama, askush nuk na kërkoi mos anullimin e vizitës. PSLS-i kundër rritjes së gjobave për drejtuesit automjeteve. Shtyhen me 3 muaj hetimet për fullanin. Broçkullat e Platini mund të kishte probleme edhe nëse Shqipëria luante me Greqinë apo Maqedoninë. Adoleshentët që 14 vjeç seks, drogë, duhan dhe alkool. Antena brenda familjes, Kunati ka përgatitur agendën e bujarit për festat e vitit. Krijohet ushtria antiterror, editorial nga Merobaze, gjak prishurit dhe mendje prishurit, shtet huliganësh, 1/3 e Tiranës gati të votojë një kandidat të pavarur. Gazeta Shqip, 10 mëkatet e presidentit, zbardhet raporti i kuvendit për Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Deputetët e majorancës pretendojnë se si kryetari i KLD-s Bojar Nishani ka shkelur parimet kushtetuese, emërimet e dyshimta. Incidentet me flamuj dhe nordi i diplomacive ballkanike. Se po e spostojmë atë zefin në Shëngjin. Deputetët rrëzojnë qeverin për ashpërsimin e kodit rrugor. Delegacioni në kazino, kodheli pa di gazetas italiane. Edi Rama vizita në Serbi nuk ma imponoj Brukseli. Kryeministri flet për dronin, vëllai im u bë heroi rremi Ballkanit.
Cani rimbursua 1.2 miliard lek akcizë më 2013. Policia superstrukturë kundër terrorizmit, i lampa drita hedhin e linjën elektrike, kur fjalet e ralla kërkoheshin fshat më fshat, seksi para moshës 18 vjeç rastet rriten në 5%. Gazeta Mapo, debatet në komision të fishohet gjoba për semaforin për SLSI kundër ligjit të Tahirit. Ministria e Brendshme propozon që gjoba për kalimin e semaforit në mënyrë të parregullt të rritet në 40.000 lek nga 5.000 lek që është aktualisht. Deputetët e majt kundër, Majko Shpesh, ata që quen policë të trafikut në rrugut kombëtare kthehen në gjovënës klasik, me styre kate karkafolës që e kanë mendin vetëm te lekët, krahasimi me kodin rrugor italian ku gjoba minimale është 162 euro dhe maksimale 646 euro. Cigaret, pse rritja e akcizës shkon në xhep të tregtarëve. Murphy, Putin, qëllime zgjerimi në Ballkan, SBA duhet të riangazhohen. Meta në Azerbajxhan, masterplan për gazifikimin e plotë të Shqipërisë. Nishani, shish s'ka kryer përgjimet paligjshme. Përvjetori i gazetës 55 nga Lulzim Basha, një kryeminist shqiptar në Beograd premisat e një vizite, shyn trimëria në vizitën e Ramës në Serbi. Rama, anullimi i vizitës humbja jon, imvlla në listën e heronjve të Rrem. E përditshme 55 kremton 17 vjetorin e themelimit, regjistrimet në universitetet mbyllen më 27 tetor, studentët duan më shumë kohë. Zana Çela ndryshimet e mëdha në festivalin ndërkombëtar operistik. Zëri i popullit, Rama, anullimi i vizitës në Serbi jo përgjigja e duhur, mbrojë Europën e shpresës. Anullimi i vizitës jo përgjigja e merituar për ulje e pameritur në nivelin e një lufte deklarative shterp, abortimi i procesit që nisi në Berlin. Senatori Murphy, vendi po ecën në drejtimin e duhur, simbolika e takimit Rama Vučić më e rëndësishme se kur. Koha jon, lista e terroristëve, zbardhën emrat e personave dhe organizatave të lidhura me terrorizmin që ndalohen në Shqipëri, rreziku nga ekstremizmi, Ministria e Brendshme ngre strukturën më të madhe antiterror në rajon. Ekskluzive Dritora Golli, jap se i dua grat, vizit tek shtëpia e shkrimtarit të madh me rastin e 80 vjetorit. Integrimi, drejtori i zgjerimit në KE, reforma e gjyqësorit kush për Shqipërinë në BE, konferenca Shqipëria dhe Italia partnership për Europën, Prodi Shqipëri-Itali lidhje shumë të forta. Gazeta e sportit, Serbia vazhdon shpifjet. Info për Platinin, presidenti UEFA-s duhet të mësoj se Shqipëria ka luajtur ndeshje me Greqinë, Malinezinë dhe Maqedoninë, deklaratat e tij të nxituara dhe të pabazë. Mediat bëjnë policinë, harrojnë huliganët në shtëpinë e tyre. Autori media serbe për ralla me dron. Pomori, dominimi i ka shtuar oreksin Partizanit. Bushiç drejt rikuperimit gati për ndeshjen e radhës. Champions rikthehen emocionet e Champions League jashtë sfidat e sotme. Itali Murati kritika Mazzarri, nëse s'arrin rezultatet loja nuk ka vlerë. Angli United shpëton në fund, fitoria mbetet tabu. Panorama Sport, rivali i Blatterit në FIFA, turp në Beograd, ekskluzive, kandidati për presidenti FIFA-s Jerome Champagne kundër Platinis. Mavra, Eurofej bisedën me arbitrin kur serbët na godisnin, Gvozdenovic lekcion serbëve, shqiptarët më respektojnë, Birçe, Platini po bën marrëzira me Shqipërinë, Karadžić, Xhaka mori urdhër nga stoli kuqezi. FSHF letër UEFA-s dënoni serbët për racizëm. UEFA shpëtoi futbollin nga barbarët. Halili merr Tiranën, reagon Nuri. Guardiola, Bayerni s'do bëj dhurata në Romë. Arbitri Rocky e pranon, gabova tek Juve Roma. United blind shmang një tjetër humbje. Flamurtari gati ndërshkimet, Takaj, Arapi luajti në rregull, takimi Luka Shkund Vllaznin, Kuksi pezullon Erion Dushkun.